Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë këtë të hënë në aktivitetin e organizuar nga Bashkia e Lezhës për Nën Terezën. Lideri i opozitës e ka cilësuar lumturimin e Nën Terezës si një ditë të veçantë për mbar kombin shqiptar. Ne duhet të nxjerrim reflektim nga jeta e shenjtores shqiptare, tha Basha, për të mbështetur dhe për të ndihmuar njëri tjetrin kur jemi në situatë të vështirë. Ai tha se po jetojmë në kohra të vështira, prandaj edhe mbështetja për njëri tjetrin duhet të jetë më e madhe. Ndërsa kryebashkia ku i Lezhës Fran Frokaj u shpreh se veprimtaria e Nën Terezës është një leksion shumë i mirë për jetën dhe politikën.